48 orë pas arrestimit, Spiro Ksera, ish-ministri i punës në qeverinë Berisha, ka dalë para gjykatës së Tiranës, ku njomi masën e sigurisë ndaj tij, ndërsa u prezantua me kombësi greke e shtetësisë shqiptare. Nga kjo sallë, gjykatës Ilir Çeliku ka vendosur arrest me burg për ish-ministrin Spiro Ksera. Ai vet ka deklaruar në sallën e gjyqit në një proces zhvilluar pa praninë e kamrave se prokuroria nuk e ka pyetur asnjëherë. Ish-ministri Spiro Ksera u vënë pranga mbrëmjes të premtes në fshatin Dervicjan të Gjirokastrës, pak orë pasi ai u kthye nga Greqia. Ky fakt konfirmohet për Report TV nga burime pranë policisë së Gjirokastrës, të cilët edhe pse kishin marrë urdhër ndalimin, nuk e kishin ekzekutuar pasi Ksera ndodhej jashtë vendit. Report TV ka zbardhur dhe urdhër ndalimin e prokurorit Tavani, ku si pas hetimeve rezulton se Ksera ka përgjegjësi penale për vjedhjen e 30 milion lekve. Prej të shtunës në mëngjes, ish-ministri Ksera u transferua në policinë e Tiranës, ndërsa i qëndroi në një ambient të veçuar në dhomën numër 6 të paraburgimeve në ambientet e drejtorisë, dhe tashmë pas arrestit me burg, ai do të vendoset në paraburgimin 313. Ndërkohë, avokati i Kserës, Genci Gjokutaj, e kundërshtoi arrestimin me burg, pasi sipas tij ish-ministri nuk i shmanget hetimit dhe ai do të apelojë arrestin me burg. Është një vendim në kundërshtim me të gjitha provat e marra në u vërtetua gjyqësisht që personi ka ardhur nga Greqia atë ditë. Sigurisht ne do të apelojmë një vendim i cili besoj nuk do ta ketë jetën e gjatë. Arrest me burg u caktua dhe për ish-zyrtarin e ministrisë, Artevis Mene, i cili është personi që po shihnin në këto pamje me profesion avokat. Për Pranvera Lilën dhe Elda Kozajn, gjykata caktoi masën e sigurisë detyrim paraqitje duke urdhëruar lirimin, ndërkohë në kërkim janë shpallur Alban Karabashi, Elizabeta Dotbiba dhe Alfred Jaunidhi. Kjo nuk është era e parë që ish-ministri përballet me drejtësinë, pasi në cilësinë e personit që ka dieni për rrethanat e njëjtimi, ai ka dëshmuar dhe në procesin ndaj zhvartësit të tij Kleves Bitro. Ndërkohë, një tjetër detaj i faktuar nga hetimet për cilat akuzohet Ksera se ka vjedhur 30 milion lekë për aktivitete të komunitetit rom, është edhe montazhi fotove apo pamjeve filmike të aktiviteteve të kryera vite më parë, të depozituara si të kryera për periudhën që janë lëvruar parat nga buxheti i shtetit. Në ngarkim të ish-ministrit dhe vartësve të tij rëndojnë dy kallëzime penale, një bërë nga pasardhësi i tij Erjon Veliaj sapo mori detyrën, dhe një nga kontroli i lartë i shtetit në vitin 2015.